Jo të gjitha kryeqytetet e shteteve kanë koleksione të portreteve presidenciale, por Colorado është krenar që ka një të tillë. Megjithatë, tani presidenti Donald Trump kërkon që portreti i tij të hiqet. Askush nuk i pëlqen një foto apo pikturë e keqe e vetvetes, por ajo në Colorado, në kapitolin e shtetit, e vendosur nga guvernatori, së bashku me gjithë presidentët e tjerë, u shtrëmbruar qëllimisht në një nivel që as unë ndoshta nuk e kam parë kurrë më parë. Unë do të preferoja shumë të mos kisha një foto sesa të kisha këtë, postoi Trump në Truth të dielën mbrëmë. Trump tha se shumë njerëz nga Colorado janë ankuar për portretin ndaj tij. Një zëdhënës i zyrës së guvernatorit tha për gazetën Nine News të Denverit se guvernatori Polis u befasua kur mësoi se presidenti i Shteteve të Bashkuara është një admirues i kapitolit tonë të shtetit të Colorados dhe veprave të tij artistike. Ne vlerësojmë presidentin dhe interesin e të gjithëve për ndërtesën e kryeqytetit tonë. Jemi gjithmonë në kërkim të çdo mundësie për të përmirësuar përvojën tonë të vizitorëve. Realiteti është se nuk ishte Polis ai që porositi portretin e Trump në radhë të parë, as ndonjë kundërshtar politik i presidentit, dhe në fakt ka vite që ekziston. Ja çfarë duhet të dini. Financimi për portretet në kapitolin e shtetit të Colorados zakonisht vjen nga donacionet private të mbledhura nga qytetarët e Colorados për kulturën, një organizatë bazë që mbështet artet në shtet. Gjatë mandatit të parë të Trump, grupit ju desh të mblidhte $10,000 për të porositur një portret të tij, por në vitin 2018, presidenti i organizatës Jay Seiler tha se nuk ishte ardhur asnjë donacion i vetëm. Në korrik të atij viti, një portret i presidentit rus Vladimir Putin u shfaq në një kavalet përballë vendit bosh. U pritej të varej portreti i Trump, pasi një antar i organizatës jo fitimprurëse të avokimit progresiv Progress Now Colorado u fut. Shpresojmë që ndërgjegjësimi i publikut të jetë rritur mbi rrezikun e ndikimit të rus mbi presidentin e Shteteve të Bashkuara, tha për Nine News drejtori ekzekutiv i Progress Now Colorado, Jan Silveri. Herën tjetër do të përdorim derën e përparme. Marifeti ndezi zemrimin mes republikanëve, dhe bërtitu i kombëtar dhe ndërkombëtar, por gjithashtu theksoi mungesën e portretit zyrtar të Trump. Republikani Kevin Grantham, presidenti i atëhershëm i Senatit të shtetit, nisi një GoFundMe për të mbledhur fonde për një portret. Brenda rreth 32 orësh, fushata e përmbushi qëllimin e saj për $10,000 përmes donacioneve nga rreth 200 donator që përfshinin disa republikanë të shquar të shtetit, si dhe ish përfaqësuesin e shtetit demokrat Dan Pabon, i cili tha për radion publike të Colorados, salla e portreteve të presidentëve është një vitrinë turne për çdo student të moshës shkollore që vinte këtu, dhe unë thjesht doja të sigurohesha që presidenti i zgjedhur të kishte arritur të gjithë përvojën. Gjatë ceremonisë së zbulimit të portretit në gusht 2019 në kapitolin e shtetit, i cili u faturua si një ngjarje jo partijake, edhe pse organizuar nga republikanët e Senatit të Colorados, Grantham e quajti financimin e grumbulluar të përshtatshëm për një populist siç është Trump. Sarah Boardman, një artiste me origjinë britanike me bazë në Colorado Springs, u ngarkua të pikturonte portretin. Boardman kishte pikturuar gjithashtu portretin e Barack Obamës, pasi Lawrence Williams, artisti që kishte pikturuar të gjitha 43 portretet e mëparshme presidenciale, vdiq në vitin 2003. Boardman tha në ceremoninë e zbulimit se ajo përpoq të përputhej me stilin klasik realist të pikturave të Williams dhe se u desh në rreth 4 muaj për të përfunduar pikturën e fotografimit të Trump, i cili u miratua në një votim fotografik të Kapitol. Trump nuk është i vetmi president që ka gjetur një portret jo të këndshëm. Theodore Roosevelt e urrente portretin e tij të shtëpisë së bardhë nga artisti francez Théobald Chatran në vitin 1902, shkruan Time, duke thënë se ai e bënte atë të dukej si një macë me dredha. Ai e fsheu veprën në dollapin e tij dhe në fund e shkatroi dhe zëvendësoi me një artist tjetër. Është e paqartë nëse portreti i Trump në Colorado përballet me një fat të ngjashëm. Megjithatë, ekziston një portret i porositur diku tjetër që Trump thuhet se e pëlqen shumë më tepër. I dërguari i posaçëm i SBA, Steve Witkoff, i tha komentatorit konservator të medias Tucker Carlson të premten se Trump u prek qartë pasi Putini i dha Witkoff së fundmi një portret të bukur të presidentit të SBA që presidenti rus kishte porositur një artist kryesor rus ta pikturonte.